Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirë se erdhët në ABC-n e mëngjesit. Mirëmëngjes, Fabi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, koleg. Mirëmëngjes, koleg dhe koleg. Sot është 16 prill, besoj dini, domthonë sot është ditë e martë, viti është 2024 dhe do bjerë shi, thot kolegu. Do filloj shiu sot, do ta tundë nesër, nesër. Se nesër është keq, nesër është kështu. Dhe pastaj pritet të bien temperatura. Nga i diti gjithë këto gjëra, koleg? Po sepse koleg, ke parasysh në televizor? Po. Është teletekst, ka një shërbim i teletekst. Oh, jam i vetë. Është akoma? Kam akoma. Akoma? Faqa 777. Po internet nuk ka fare? Nuk e njoh fare. Nuk e njoh. Nuk e njoh. Vazhdon me teletekst. Unë luaj aty, luaj një lojë kështu me Lego. A seriozisht e keni ju? Po, ka dhe lojra. Pra shikoni se sa se si na duket që atëherë ajo ishte ardhmja, tani është e shkuar dhe e harruar. E harruar nuk është, se ne përdorim akoma. Edhe horoskopin aty e shikoj. Po, po. Në teletekst? Teletekst, po. Kuptohet, është horoskopi viti 89, po blen. Nuk ka rëndësi, nuk ka rëndësi. Rëndësi, po pas ka dhe lojra. Ka dhe lojra. Tetris. Tetris, po. Me qenë ka... Po më vinte. Si qenë ka zhvillim shumë i madhë teknologjike. Disi po më duket vetë apo jo. Më duket sikur ju keni zbritur në nostalgji, domethënë sikur jeni plagu, më vërtet e pas ditë ndjen di apo jo? Gjendë baste sportesh. Gjendë baste sportesh. Gjendë kuotat e sporteve. Aba. Po. Madje dalin rezultatet dhe zbardhen, kjo parasysh atë që ja kur janë këtu janë të verdha. E kuptova, që ka qartë, domethënë që ka gjatë. Po kështu titra për filmat? Po duash, po i ke edhe titrat. I ke edhe titrat për filmat. Çfarë vite ke televizorin? Ka vitra ai. Ai ka akoma ka nga ato televizorët që për të qëndruar mirë duhet të hapësh një brim në mur që ti futet pjesa e mbrapa. Jemi se ka këtë. Nuk e ka. Ju keni marrë nga këto, kështu që janë. E pra, ka kuptimi ka. Nëse domthon po vini me kolegun dje në ishim makinë dhe po diskutonin për vijat e rrugës. Shumë bukur. Ma dhe u shqetsuam, dhe, sepse pati një frenim shumë të fort të një makine tek vijat e bardha. Kur pam që ishte një këmsore që po kalonte. Po, pra. Shqiptarët kanë ndonjë alergji me vijat e bardha? Vijat e bardha në Shqipëri koli ka një funksion. Hë. Që njerëzit të shtypin grupe grupe, domethënë. A e kuptoj. Se ka që grumbullohen vijat e bardha, ka të rrihet tash të shtypin tek e tek, një këtu, një te 21-shi, një te zogut. I përmbledh njëherë mirë, domethënë. Bëjmë një thirrje të vogël, bashkisë ti shofi edhe një herë vijat e bardha në kuptimin e ngjyrave, sepse u ka dal boja, pra kanë nevojë për një ri vizatim. Të gjajme janë me disa xixa. Janë shumë. Po vijat e bardha me xixa ç'a thot? Ke parasysh këto xixa që bëjnë vajzat kështu? Po. Ai që ka bër vizat e bardha ditë, kishte i qika të dzidza për që që të shkoj këto. Janë me dzidza, shkëllqenë. Ku? Shkëllqenë për natën. Janë këtu? Është Leo këtu? Leo Messi. A, vini lagje moderne. Po, pra, po. Buenos Aires, atë kujë. Po, pra, po, pra, po. Gjele, me gjatë, kur i zbaton me përpikmëri shenjat në rrugë, në Shqipëri, aha, me shku të nana duhet një orë gjysë. Ti e kënë shpi? Fjale që vjen. Shikoj se si jesëm për sajtë ma. Ka drejtë, zë përse. Inteligenca, IQ-ja, IQ mbi gjithë. Po, pra, po, pra, po. Dhe IQ-ja duke që i vogël, në më në kuptona për jodë. Kolegu në moshën e ati fëmija nuk ka pas bicikletë. Ka pas makinë. Jo, ka pas karocë, me guzhinjeta. Që e parkonim ku të donim. E shtrirë ishte, apo? Me gjithë ka bërë, ka prodhuar me duart e veta monopatin prej druri me guzhinjeta. O, zotim. Nuk e di se nuk e patentova. Po pra se... Po ta kështë patentuar, do mund kisha sot rreth 300.000 lek vjetra. Vën, i ka gjitha këto, do mund. Por sot është ditë e rëndësishme, është e martë, sot rikthe Champions Liga. Ko dio? Do fillosh. Shiko, për mua, fillosh të dio nga i qikë. Sot që luan Inda, Sot luan, urime. Në PlayStation. Shef Interit. Po, pra. Si shofim ne, shofim dhe ata. Po, pra, po, pra. Sot edhe Cristiano Aslani është i ullur me ata të shpisë duke pa ndeshjen. Duke pa ndeshjen, thot. E shikoni të Barcelona, për pak dhe shi bëra gol. E, pra. Barcelona, Paris Saint-Germain. Dhe jo vetëm. Barcelona ka fituar në Paris 3-2. Sot është edhe Dortmundi me Atletico. Edhe Dortmundi me Atletico. Ndeshja e parë është fituar nga Atletico 2-1. Më gjithë, e ditë cila është fatkesia më madhe e një sulmusi ose një lojtari që... Jo, më fakt nga Borussia 2-1. Jo, nga Atletico. Atletico ka fituar? 2-1, ishte 2-0 për Atletico dhe bëri Borussia një gol. Po, që ka më mirë akoma për ne? Po, pra, po. O, zotë që farhani në më gjithë që dini gjithë të gjëra. Në nga e më kaluar, deri di. Por, ka momente kur nuk bëhet gol,
jo se e pret portieri, po e pret shtylla. A mundohet? Ato janë momente, sidomos kur është skuadra jote që luan, për shembull ti luaj kolegut Milanin dhe të kapi shtyllë në derbin që do jetë javës tjetër me Interin. Kole ka fituar Atletico Madrid 2-1, thash. Atletico pra thash. E pra, sa thash Borussia gabimisht nuk fiton dot Borussia, Borussia. Jo, fiton varet për sot, se sot është te Moriver. Megjithatë është momenti i shtyllës, kur Leao për shembull godet shtyllën në derbin me Indan. Pa pa pa. Do të thonë, e kupton apo si do ishte? Se, ja, ja, Hana, ja. Të hënën tjetër do flasim, do të thotë martën tjetër do flasim se çka kemi parë të hënën. E goditet shtylla, do të thonë është. Nuk do shosh kolegun të hënën ti? Me telefon, shohet në telefon. I kemi zgjidhur këto probleme. Fali Zotit. Megjithatë, le të shohim se çfarë ndodh me futbollistët specializuar për shtyllë. Tre herë, domethënë ndodh. E di si janë këto shtylla? Si fitoret e Lul Bashës në zgjedhje. Paka shumë. Shtyllë. Nuk diës të pash, ndjes të pash diçka tjetër. Çope. Një tutorial si të ngjitemi tek shtylla. Ne që jemi të shtylla. Po mirë, paske harxuar kohën në mënyrën e dur dhe fizike mbi gjitha. Sepse njeriu dhe duhet forcohet dhe të bëjë dhe stërvitje. Vetëm ata që bëjnë stërvitje mund të ngjiteshin në shtyllë. Tani kolegu jo vetëm i thot atyre çpis ngadalsojeni pak shpenzimet ose rrudheni pak dorën, ka filluar dhe neve të votë. Po më ne se ky blem në palk put së re apo se cila dorë ke më shumë muskuj? Në dokumenta tregu. Në dokumenta gjitha. Domthonë pak i çik me kujdes se filloi edhe pranvera do ndroni garderobën. Sa herë vitet ndroni garderobën? Të lutem. Shumë herë. Po jo, po nuk ka mundësi. Po rrobat e vjetshme ne vazhdojmë. Ne vazhdojmë me të vjetrat. Unë do zguxoj atë kolegu që fusim një gjë tre, edhe pastaj xejm një të vjetër, po sa çajm atë përpara se sa. Po pra, anti, jo të tjerët. Jo dhe zbatoni porosit e kolegut. Që shkë brez kështu. Erdi paj, data një. Shumë. Po pra, shumë. Më ngadal se kaq. Më ngadal, nuk shkon. Në një moment e burri tha, po plase dha se na plase, po. Bështeta aty tha të bëj piu se na çmend. Nuk ta kam thënë, por kolegu ka qenë dhe boksier. Tash nuk e di, do të thënë kemi pas kohë, kam pas. Ka pas një majt fatale. Por kur ka studiuar mjeksi ky se nuk e di. Ke parasysh që shkonte në stërvitje, bënte boks, studionte pak mjeksi, bënte artet marciale. Studionte pak mjeksi, bënte një film me Steven Seagal. Domethënë, kështu i ka pasur gjithë. Kjo ka qenë jeta e tij. Ndërkohë 12:06 kam shitur sufllaqe mbas akademisë. Po. Ka qenë dhe kamarier i dalluar. Në dini jetën kështu ju, e dini që... Në çfarë restoranti ke qenë kamarier koleg? Nuk e them, mos thuaj të 15 kaçi, se do ta bitesh. Jo, i mirë në Tiranë. Jo, të 15 kaçi, do të qenë. Më thuaj po më. Na më thuaj, do të qenë shumë i vjetër, do të shëm tani. Okej, okay, jo, postiqja. Te postiqja. Piazza. Te piazza me te piazza. Ah, po. Në Burrel kemi një piazë vogël, nuk e di më ti. Okej, okay, domun le të shojmë me kolegun boksier. Ma morë të tyrën. Nuk e di domun. Tani boksieri ishte ai që unë shaj që godita faktikisht, nuk e dija, nuk duhet ta shkaktoja këtë. Po. Turnover. Morën një mbreti të ndome. Jo, më ndaluan, më lidhën djathën, tash i tha do boksosh vetëm dorën tjetër. Okay. Atëherë. Do shkojmë në Shkodër. Patjetër, patjetër. Si mund ta bëjmë? Sepse do flasim për një pasion tjetër të kolegut që janë pullumat. Janë pullumat. Na thuj tre raca pllumash që të bitet, zonjusha që ti ke mbajtë edhe pluma. Bali. Hunder, edhe komlesh. Edhe komlesh. Ja, tre rasa pluma. Nuk e di nëse Paolo Kaceri, i cili është infermier dhe kreu i sindikatës së shëndetësisë Shkodër, ka rritur këto pllumba, por do flasim për katër breza të çmendurish pas pllumbave. A, nuk është vetëm Paolo, që ka gjithë familja. Gjithë familja e ka patur që nga gjyshi, babai dhe tani po ja trashëgon dhe djalit të tij të vogël. Domethënë Paolo po bën dhe çunin,
Po, ka nisur të kujdeset që në moshën 7 vjeçare, por që e sheh si një antistres pas lodhjes që ka gjatë ditës në spital. Dhe dini se sa kushton një pëllumb? 1000 euro. Hun leshet e tu sa kushtoni? Sa? Hun der. Kam leshet e ndryshme. Kam leshet e Vota që se nuk mund të plejëm në vetë bësh të shaka. E di pse quhet kam leshe i plumb? Sepse të këmbët i dalin ca pupja. Ca pupja, shua sora. Për nda i quhet. Specifik. Unë leshe sa shumë. Unë leshe, okej, në më vaj se ku të që nëronë. Mendimi, po. Pas taj. Dhe të kemi Fiona Rushitin, akrobatën tonë. Akrobatë, e famshme. Shmë, të cilës Shqipëria i mbylli dyert, por Greqia e mirë priti. Sepse Fiona ka shkëlqyer... Pritë se i e dyta. Që du larë që varur. Sepse Fiona ka shkëllqyre një performans në 100 vjetori në ekipit AEK të Greqis. Qi? Një performans të rezikshme me mbi balon. Në Shqipëria që jam bëllu dyrë, që ne... Kishte kërkuar të bënte një... Ne e lejuam tile nga ura. Ne po, por kishte kërkuar të bënte një performans në ndeshje me Polonin, por federata jo në Shqiptare nuk të aprovuar. E, kuptoj. Shtu që Greqia i hapi dy... Në bëri me AEK-un. Me AEK-un, po. Të më thënë, Fiona dhe Fredi Belleri. Që do bëhet eurodeputet. Dhe ishte eftuara speciale e festimeve të 100 vjetorit të krijimit të ekipit AEK. Ko të pyes, kë të bëhesh eurodeputet, duhet flasësh frëngjisht ose në gjunga? Jo, jo, jo. Thjesht duhet të klepsi këto projekte. Greke ishte ajo. Po, po, i bëri mira, projektet i qantës, bashkëpunim me italianë. Ishte mirë shumë. Vjen keq. I ku Fiona. United Europe. Do vi në studio. Pastaj në Skype nga Italia do të kemi Chiara Ibra, e cila është nxënëse dhe këngëtare dhe nëna e saj Lindita Ibra, sepse Chiara është lezhanja që e çoi Shqipërinë në Sanremo Junior. Çi? Po po po. Është vetëm 11 vjeç dhe konkuron me një këngë shumë të bukur. Ka kaluar të gjitha fazat, ka aplikuar në mënyrë online, por që është përzgjedhur dhe është shqiptarja e parë. Pas e do nga vija Ida Baro, kërredaktore e Pegit, sepse do prezentojmë librin e ri, Mes Djemsh. Për ty e kemi këtë librin. Po në fakt ishte një histori pak sa, okej, mund të themi e fuqishme për dashurin, por kishte shumë sfida dhe shumë dhimbje. E po tani, dashurin jashtë... Po nuk duat apërët e dashurin kështun, me... Anoreksi. Ato mos e thuaj, sepse ka sfida e dashurisë është gjë e madhe, apo jo kolegë? Pra ndaj nuk bijem në ndashuri. Dashuria në këtë libër... Pra ndaj ata futbolistë të famshëm që lënë të humin në i penalti. Ashtu? Se kanë mënë edhe dashuria. Me siguri. Po, kishte një libër që kishte brënda dashuri, po, po kishte edhe dhimbje dhe probleme të mëdhaja psikologi. Sa mirë, sa mirë. Pas taj do gatuajmë qofte me spinaq dhe qiqera. Foto besoj është originale. Tani... Përbërësit po, e vetë një gjë që mund të ndryshoj rrugës janë ato format e qofteve. Format i paske masakrë, do më qofte më të shëmtuara se ka që parë në kolegë. Kolegë, unë kam i uri, të ashtë që e ha me gjithë titra. Me gjithë titra, do i qofte. Po pëse sa më gjesë, më kolegë, pëse vjen pa më gjesë? Sigur snapët pa më gjesë. Ka fillu të hajmë gjesë regullisht, do më thënë. Edhe thot gjithmonë, presim dhe 5 minuta. Po, janë të shishme. Ja, pyshin Florencën live. Florenca, sa vënojnë qoftet? Për sa ko bëjnë qoftet? Bëjnë shpetë, bëjnë shpetë. Po, pra. Mirë, jemi në regullë. Po, po. Tani, me qëfar do na përshëndesni? A, është Mark Knopfler. Po, me? Ka bërë album të ri. Se së të besoj do të këtë fundit. Jo, jo, ka bërë album të ri. Shë ndoshur, kë ka qenë elegantë. Pa, bjeve, se tani... 7 e ca vjeç, po? Unë do thosha më pak se 70. Jo, ka përshtyme se i ka kaluar 70. Ashtu, po, po. Unë them që e 72-73. Ashtu, ja da, verifikojmë, dërkoj që... Por, ka bërë album të ri me muzikë popullore. Mark Knopfler ka i dorë nga... Po, i bje kitarë e shtrirë, tash. Dhe tani është bënë shumë me motive popullore irlandeze. Me fund vishën? Jo, ka vite. Meret me këto, jo, jo, është në regullë. 74. 7, thash pa? Po, pra, jo. Two pairs of hands, shu quet, që do të thot? Ty palduar. Ty palduar. Njëra e lanë ftyrën, tjetra... A, e kuptoj. Ftyrën e kolegut. Ty palduar. Two pairs of hands. Dhe më në Mark Knopfler. Ta një ka dalë, mos dje. Po të shkejmë, re.